thon drejtën, ka kjo ndeshje pati dy pamje. Pamje pjesës parë që bëm gabimet, që ishim si të friksuar, që i dhurum kundërshtarit dy mundësi që ato i shfrytëzuam më së miri, dhe pjesa dytë pasaj që ishte komplet ndryshe, dhe që arritëm shënuam dy gola, kishim raste për të shënuar tretin. Por unë mendoj që duhet jemi akoma më të qetë, duhet kuptojmë vlerat që kemi, mund të japim akoma më shumë dhe të sakrifikojmë akoma më shumë. Të fillojmë siç u fillu pjesa dytë, duhet të fillojë dhe pjesa parë. Kjo është ajo gjë që duhet ta fillojmë dhe të japim çdo ditë më shumë ide vetes që ne duhet të jemi agresiv që nga minuta e parë.